Mirëmëngjesi të nderuar televizionistë, ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot është 14 dhjetor dhe ne kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. 14 dhjetori është dita 348 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 17 ditë. Ngjarje 1822. Kongresi i Veronës, takimi i fundit i fuqive të Aleancës së Shenjtë dhe Britanisë, mbyllet me ndërhyrjen për të parandaluar një ndërhyrje të mundshme ndaj Spanjës revolucionare. 1911. Roald Amundsen, eksplorator norvegjez, së bashku me shok të tij bën të parët që arrin në Polin e Jugut, 35 ditë përpara kapiten Scottit. 1920. Fataliteti i parë në historinë e fluturimeve civile për pasagjerë ndodhi kur një aeroplan rrëzohet me një shtëpi në Kirkelind të Londrës, duke shkaktuar vdekjen e dy pasagjerëve dhe dy anëtarëve të ekipazhit. 1939. Lidhja e kombeve përjashton Bashkimin Sovjetik për shkak të agresionit të tij ndaj Finlandës. 1962. Sonda kozmike Mariner 2 filloi të dërgojë në tokë informacionet e para të njerëzit në një planet tjetër, nga planeti Afrodita. 1967. Shkencëtarët e universitetit kryen izolimin e acidit ADN nga një virus i futur në një epruvet prove. 1993. Bashkimi Evropian vendos marrëdhënie me diplomatike me Afrikën e Jugut. Ky është akti i fundit i një politike të re të bashkëpunimit pas shumë vitesh izolimi. 1995. Udhëheqësit e ish Jugosllavis nënshkruajnë në Paris traktatin e paqes mbi Bosnjën. Në këtë mënyrë, ju dha fund konfliktit më të rëndë në Evropë, qysh nga mbarimi i luftës së dytë botërore dhe u hap rrugë mira trupave të NATO-s për të lëvizur drejt këtij vendi të caktuar. 1996. Afro 150 student nga Novi Sad në veri të Serbisë arritën në Beograd pas një marshimi 80 km të gjatë në mbështetje të qindra mirave opozitarëve të cilët kanë manifestuar çdo ditë në rrugët e kryeqytetit. 1998. Një Filipinas i dënuar për vrasje në një çifti amerikan gjatë një grabitje në Arabinë Saudite u ekzekutua në Riad. Ekzekutimi e qonë në 27 numrin e personave të ekzekutuar gjatë këti viti në Arabinë Saudite. 2018. Kosova bëhet me Ministri të Mbrojtjes. Kuvendi i Kosovës ka miratuar projekt ligjin për Ministrinë e Mbrojtjes. 2018. Deputetet e Kuvendit të Republikës së Kosovës votuan 3 projekt ligjet që ndryshojnë mandatin e FSK-s në forcat të armatosura të Kosovës, përkatësish ushtri. Lindje 1503. Lindi Nostradamusi, astrolog dhe profecist francez. Në vitin 1555, a i publikoj librin e ti të famshëm të profecive të tituluar Shekuj. 1526. Lindi Tycho Brahe, astronom danez. A i bëri zbulime shumë të rëndësishme që ndihmuan në zhvillimin e astronomisë shkencore moderne. 1890. Lindi Mitropolit Viserarion Giovanni, i pari kishës ortodokse. 1936. Lindi Servet Pëllumbi, politikan shqiptar. 1979. Lindi Adelina Ismaili, këngëtare. 1988. Lindi Vanessa Hudgens, aktore, këngëtare amerikane. 1996. Lindi Taina, këngëtare. Vdekje 1799. Vdiq George Washington, presidenti i parë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vitet 1789-1797. Ai tregoi aftësinë e tij drejtuese në luftën amerikane për pavarësi. 1965. Vdiq mitropolit Viserion Giovanni, i pari kishës ortodokse. 1985. Vdiq Andrei Sakharov,
fizikant i njohur sovjetik, i cili u ngrit kundër Kremlinit në mbrojtje të të drejtave të njeriut dhe të lirisë politike. 1990. Vdiq Friedrich Dürrenmatt, letrar zviceran. 2006. Vdiq Duro Politka, piktor kroat. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Nostradamus, i cili ishte një parashikues francez. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Mikael de Nostradamus lindi me 14 ose 21 dhjetor 1503, vdiq me 2 korrik 1566, ishte një parashikues dhe me reputacion që botoi koleksionet e profecisë që do të bëhet i njohur në mbar botën. Ai ishte i njohur mirë për librin e tij Los Propeties, edicioni i parë i cili u shfaq në 1555, që nga publikimi i këtij libri, i cili ka qenë i rrallë, Nostradamus ka tërhequr një pas një që së bashku me shtypin e popularizuar kredit e tij me parashikimin e shumë ngjarjeve të mëdha botërore. Përfundimisht në vitin 1550, ai për herë të parë publikon një libër të vogël me predikime, e cila përbëhej prej 12 pjesëve nga katër rreshta më vonë të quajtur katrene, secili katren përmbante predikime themelore për vitin e ardhshëm. Libri hasi në mirëpritje dhe mirë kuptim të madh tek lexuesit, dhe kjo e nxiti Nostradamusit që të vazhdojë me botimet e tij. Deri në fund të jetës, Nostradamusi e mbajti traditën e shkrimit të predikimeve vjetore. Libri më të njohur, Centauri, Kindshja, Nostradamusi filloi ta shkruante në vitin 1554. Kjo përmbledhje e madhe predikimeve për të ardhmen përbëhej prej 10 pjesëve, në secilën pjesë saktësisht nga 100 katren. 7 pjesët e para i botojnë në Lyon në vitin 1555, kurse 3 pjesët e mbetur në vitin 1558. Këto 3 pjesët e fundit, Nostradamusi i shtypin në ekzemplar të kufizuar dhe u shpëndau njerëzve të zgjedhur. Veprat e Nostradamusit janë ndër veprat më të botuara në botë. Prej botimit të veprave të Nostradamusit në shekullin 16 e deri në ditët e sotme, një numër i madh studiosish janë përpjekur për të gjetur qetësinë e dëshifrimit të centaurëve dhe të Nostradamusit, por pa sukses dhe jepen mendime të ndryshme. Tani do të kalim në rubrikën kuriozitete, ku sot do të flasim për Mercedes-Benz. A dini se si u krijua Mercedes-Benz? Mercedes-Benz është një degë ndërkombëtare prodhuesi gjerman Daimler AG dhe marka përdoret për makinat e luksit, autobus dhe kamion. Mercedes-Benz e ka qendrën në Stuttgart, Baden-Württemberg në Gjermani. Emri u dëgjua për herë të parë në vitin 1926 me Daimler Benz, por origjina fillon nga makina e Mercedes-Benz e Daimler Motoron Gesellschaft e vitit 1901 të makinës së Carl Benzit. Në vitin 1886 Benz patent Motorwagen, e cila njihet si automobili i parë i prodhuar. Carl Benz në 1886 prodhoi makinën Benz Parent Motorwagen, e cila ishte makina e parë prodhuar në Mannheim të Gjermanisë. Mercedes-Benz i gjen origjinat e saj te krijimi i Carl Benz, makina e parë me benzinë, Benz Patent Motorwagen, e patentuar në janar të 1886 dhe Gottlieb Daimler, dhe tek inxhinieri Wilhelm Mebeck, i cili konvertoi një karrozë duke i shtuar një motor me benzinë. Makina e parë Mercedes u tregtua për herë të parë në vitin 1901 nga Daimler Motor Gesellschaft. Makinat e para Mercedes-Benz u prodhuan në vitin 1926 me shkërirën e kompanive të Carl Benz dhe Gottlieb Daimler. Për gjatë viteve të 1930, Mercedes-Benz prodhoi modelin 770, një makinë shumë popullore gjatë periudhës së Gjermanisë naziste. Adolf Hitler njihet se ka drejtuar shumë makina, të gjitha gjatë kohës së tij në pushtet me xhama antiplom. Shumica e modeleve të mbijetuara janë shitur me anga të blerësve privat. Njëra prej tyre është ekspozuar në Muzeun e Luftës në Kanada, në Ottawa të Ontarios. Mercedes-Benz ka shpikur shumë inovacione teknike dhe siguri, të cilat më vonë u bënë të zakonshme në markat e tjera. Mercedes-Benz është marka më e mirënjohur e makinave në botë, është marka më e vjetër e makinave në botë. Ylli me tre cepa është simboli i trashëguar nga Daimler Motor Gesellschaft dhe Gottlieb Daimler dhe Wilhelm Mebeck. Në vitin 1870, Gottlieb Daimler, ku punonte me Duse G. Gottesmoff në Brig, i dërgoi gruas së tij Emma Kunzit një kartolin duke treguar banesën e tij me një yll me tre cepa, duke shtuar: "Një ditë ky do të ndryçoj mbi fabrikat tona triumfuese." Të inspiruar nga kjo që prej asaj kohe, Daimler dhe Mebeck kanë ndërtuar motorat të lehtë për tokë, ujë dhe ajër.
Yllimet Recepa u pa për herë të parë në vitin 1910. Në vitin 1916, ylli rrethoi nga një rreth me 4 yje të tjera shtesë ose me emrin Mercedes dhe me emrin e fabrikës. Ndërsa simboli që ne shohim sot u regjistrua për herë të parë në vitin 1937 dhe bashkëpunimi me Daimler Benz, një yll tridimensional me tre cepa brenda një rrethi. Mercedes AMG u bë pjesë e Mercedes-Benz në 1998, kompania u integrua në Daimler Chrysler në vitin 1999 dhe u bë Mercedes-Benz AMG duke filluar nga 1 janari 1999-ës. Nërmjet viteve 2003 dhe 2009, Mercedes-Benz prodhoi një makinë sportive të limituar me McLaren Cars, rezultati ishte Mercedes-Benz, i cili ishte një zgjerim bashkëpunimi midis motorëve të Mercedes, u përdorën nga skuadrat e garave McLaren Mercedes Formula 1, e cila aso kohë pjesërisht ishte pjesë e Mercedes. McLaren ndaloi prodhimin e SRL-s në vitin 2009 dhe vëlloi të zhvilloi makinën e saj McLaren MP4 12C lëshuar në vitin 2011. Që prej fitimeve të saj, Mercedes-Benz ka mbajtur reputacionin më të mirë për cilësinë dhe fortësinë. Në kryerjen e disa anketimeve, si anketimet e GD Power, treguan rënë reputacionin në fundin e viteve 1990 dhe në fillimin e viteve 2000. Në mesin e vitit 2005, Mercedes u rikthye reputacionit të saj fidestar pasi ka pasur probleme në 90 ditët e para të pronësisë sipas GD Power. Sipas studimeve të cilësisë së GD Power për tremujorin e parë të vitit 2007, Mercedes tregoi përmirësime dramatike, duke u ngjitur nga vendi 25 në pestin, duke fituar shumë çmime për modelet e saj. Për vitin 2008, Mercedes-Benz cilësia e tij u rrit sërish duke arritur në vendin e 4-t. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e enjte. Territori shqiptar për ditën e enjte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me vranësira dhe rrebeshe shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësim mesatare 1.8 metër për sekond në drejtimin jugor, që do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 10 deri në 14 gradë Celsius. Kukës, 2 deri në 10 gradë. Peshkopi, 8 deri në 13 gradë. Tiranë, 11 deri në 15 gradë. Durrës, 13 deri në 16 gradë. Kavaj, 14 deri në 16 gradë. Elbasan, 12 deri në 16 gradë. Berat, 12 deri në 16 gradë. Korçë, 5 deri në 9 gradë. Vlorë, 14 deri në 18 gradë. Gjirokastër, 9 deri në 12 gradë. Sarand, 11 deri në 13 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e enjte. Territori i Kosovës për ditën e enjte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me rreshje shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1.4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 4 deri në 10 gradë Celsius. Podujev, 4 deri në 7 gradë. Skënderaj, 4 deri në 11 gradë. Pej, 5 deri në 11 gradë. Prishtinë, 4 deri në 9 gradë. Gjakov, 6 deri në 11 gradë. Malishev, 4 deri në 11 gradë. Gjilan, 2 deri në 10 gradë. Ferizaj, 4 deri në 10 gradë. Kaçanik, 3 deri në 11 gradë. Prizren, 4 deri në 12 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të takohemi sërish nesër në të njëjtën orë. Ndërkohë ju të ndiqni programacionin në vim të drita televizionit dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.